Përshëndetje, jemi përsëri në platformën Albas e Libër, e cila e ka të gjithë librat shkollor të digitalizuar. Vazhdoj me diturinë atyre klasa e dytë, faqe 68-69. Jemi në temën Hijet dhe Dielli. Shohim me kujdes figurën që ju keni në tekst dhe të kuptojmë ku kemi hije të këtyre objekteve të figurës. Mund të ndjekim një video e cila na tregon hije në momente të ndryshme dhe në forma të ndryshme. Pra shikojmë, ndjekim me vëmendje si ndryshon hija. Çfarë ndodh? Ju mund të vazhdoni ta ndiqni video në librin tuaj, ndërkohë vazhdojmë të lexojmë në faqen e tij. Çfarë ndodh me hijet gjatë ditës? Përshkruaj dy gjëra që ndryshuan. Çfarë ndodh? A lëviz dielli nëpër qiell? A ka lidhje mes pozicionit të diellit dhe madhësisë dhe pozicionit të hijes? Çfarë ndodh me pozicionin e diellit gjatë ditës? Ne mund të shohim një video tjetër më të përqendruar. Ora na tregon si ndryshon koha. Njëkohësisht duhet të shikojmë me vëmendje si ndryshon hija. Ju mund ta ndiqni videon me kujdes deri në fund të saj dhe ndërkohë vazhdojmë më tej për të parë se çka ndodhur. Ndaj mendimin tënd me klasën. Ju pat videot, pyetjet të cilat janë ndërtuar në libër. Tani të shohim. Ashtu siç tregon figura e mësipërme dhe siç e ke parë dhe vetë, duket se dielli çdo ditë lëviz në qiell. Ashtu siç ndryshon pozicioni i tij në qiell, ashtu ndryshojnë edhe hijet. Ato bëhen të mëdha ose të vogla. Ato bëhen të gjata ose të shkurtra, ato ndryshojnë drejtimin. Ta diskutojmë pak së bashku këtë informacion të cilin ne lexuam në faqet e librit. Të rikujtojmë së bashku që kemi folur më parë për hijet. Hija e shohim në dy momente të ndryshme, këtu me një lodër dhe atje në natyrë me një pemë. Çfarë është hija? Hija është një zonë e errët. Këtë e kemi parë dhe e shohim në figurat që e kemi prezantuar më lartë. Hija formohet kur një trup pengon dritën. Në rastin e parë kemi një elektrik dhe arushi është që pengon dritën, në rastin tjetër kemi dritën e diellit që pengohet nga një pemë. Është me forma të ndryshme. E shohim, forma e hijes këtu tek arushi është ndryshe nga forma e hijes tek pema. Por çfarë ndodh tjetër me hijen? E ndryshon formën. Në videot që ju patë më lartë, vutre ndryshimin e formës së hijes në kohë të ndryshme. Ka formën e objektit që e formon. Po të vini re me kujdes, forma e pemës na është pasqyruar si një siluet në tokë, në këtë hijen e saj. Pra, hija ka formën e objektit që e formon. Vazhdojmë tej. Hijet dhe dielli. Sot pikërisht ky ishte edhe titulli i mësimit ton, hijet dhe dielli. Si lidhen hijet me diellin? Ti shohim me kujdes. Kemi një figurë ku jepet dielli dhe disa objekte, një flamur, një karrocë mjetesh, një sportist dhe një pemë. Çfarë mund të bënim ne në këtë rast? Për të kuptuar se si lidhet hija me diellin, ne duhet kemi parasysh disa udhëzime. Matim hije në një objekti dhe këtu do të ishte në orën 8:30 të mëngjesit, kur dielli sapo ka lindur apo ka shumë pak kohë që është ngritur në horizont.
si do të jenë hijet më pas, gjithmonë ne duhet të parashikojmë se si ndodh me hijet gjatë ditës. Shohim me kujdes çfarë ndodh me hijet gjatë ditës. Këto janë ato pyetje të cilat ju i kishit në librin tuaj. Kjo që mësuesja prezanton është mënyra se si ne duhet të mendojmë të përgjigjemi këtyre pyetjeve. Shohim figurat e paraqitura. Kemi diellin në këtë pozicion. Shohim pemën dhe hijen e saj. Dielli ngjitet pak sa më lart në horizont. Përsëri kemi një pemë, e cila është e njëjta pemë. Shohim se si ka ndryshuar hija e saj. Përsëri pema tjetër, kur dielli është ngjitur lart në horizont, shohim se si hija është zvogëluar dhe është afruar pranë pemës. Pra në tre momente të ndryshme, shohim se çka ndodhur me hijen gjatë ditës. Besoj të gjithë e vini re që dielli nuk është në të njëjtin pozicion gjatë ditës. E shohim kur jemi në mëngjes, e shohim kur jemi pas dite, dhe po t'jeni pak të vëmendshëm, duhet kuptoni dhe hijen tuaj se si ndryshon gjatë ditës. Parashikojmë. Kur ne pam figurat, ato na ndihmuan të parashikojmë. Çfarë? Hijet do të ndryshojnë. Shohim ajo që ne parashikojmë. Në mesditë hijet bëhen më të vogla. Nga e kuptojmë këtë? Po të vëmbre, dielli këtu është në pjesën e parë të ditës, apo në mëngjes. Më pas, fillon të ngjitet në horizont më lartë. Më pas, e kemi diellin ton thuaj se mbi kokë. I bie të jetë mes ditë. Atëherë shihni sa e vogël bëhet hija. Këtë ju mund ta keni vënë re dhe në plazh me çadrën e plazhit, ku ne shpesh lëvizim për të ndjekur hijen e çadrës apo jo. Vazhdojmë. Që mund të themi? A lëviz dielli? Ju si mendoni? Të gjithëve na krijohet kjo përshtypje. Planeti ynë, Toka. Dielli. Gjithmonë i kemi përballë njëri tjetrit. Por cili prej tyre lëviz? Dielli apo Toka? Ju si mendoni? Jo. Dielli nuk lëviz. Lëviz Toka duke u rrotulluar. Çfarë ndodh? Pse na ndryshojnë ne hijet dhe pse ne na krijohet ideja që dielli lëviz? Por hijet vinë si pasojë ndryshimit të pozicionit të diellit në qiell. Këto sjellin ndryshimin e hijes së objekteve. Dhe këto ne do ta shohim më tej në faqen e librit. Në faqen e radhës. Toka dhe hapësira, jemi pikërisht për të vënë re atë çfarë ne diskutuam dhe pam në tabelën e mëparshme. Dikush nga ju ndoshta mund t'i ketë parë këto figura. Çfarë janë këto? Këto janë orë diellore që tregojnë kohën me anë të hijes dhe shohim në qendër të tyre është një ngritje e cila lëshon hijen e saj në rrethin me numra. Si pas pozicionit të hijes, kuptohet ora. Kur është përdorur kjo dhe pse është përdorur? Shumë kohë më parë, njerëzit e kanë vëzhguar këtë dukuri dhe e kanë përdorur atë për të treguar kohën. Cila ishte dukuria? Pikërisht ndryshimi i hijes dhe pozicionit të saj që lidhej me diellin. Dhe këtë dukuri, njerëzit e kanë shfrytëzuar për të krijuar pikërisht orën diellore. Ja të shohim se si e kanë menduar njerëzit orën diellore, ku është njeriu në qendër dhe numrat të vendosur nga numri 12 dhe mbrapsh 11, 10, 9, 8 deri tek 6 dhe nga ana tjetër është 1 2 3 4 5 6 7 deri në 6. Vazdojmë. Pra kjo është një mënyrë se si mund të ju të provoni të krijoni me trupin tuaj një orë diellore. Pikërisht, përgjatë historisë, njerëzit kanë menduar se dielli lëviz nga njëri skaj në tjetrin çdo ditë. Kjo është arsyeja pse ne themi se ai lind dhe perëndon. Ju vetë mund të krijoni për t'u argëtuar një orë diellore. E pam
më lart në librin tuaj kishte pikërisht figurën e orës diellore. Si mund ta krijojmë ne këtë? Pat në fotot e më parë, parshme se si mund ta krijoni me trupin ton. Pra të krijonim një rreth, të qëndronim në mes dhe të vendosnim orën rreth nesh. Ndërsa, një mënyrë tjetër interesante do të ishte me një pjatë plastike një përdorimshe. Pjatën duhet ta fiksojmë në një vend që dielli të bjerë gjithë ditën, pra që nga lindja deri në perëndim. Mund t'i vendosim anasaj plastelin për ta bërë të palëvizshme atë. Në mes mund të ngulim një laps dhe fillojmë të shënojmë sipas orës që ne e shohim se ne tani kemi orët tona. Dhe çdo orë ne vëmë një shenjë dhe shënojmë numrin për orën, derisa të përfundojë e gjithë koha që dielli është në horizont. Kjo është një ide interesante se si ju vetë mund të krijoni një orë diellore. Vazhdoj. Një detyrë tjetër, të cilën un kam menduar për ju, do të ishte vendosësh sa është ora sipas hijes së pemës. Pam në slajdet e mëparshme se si ndryshonte hija në kohë të ndryshme. Ju e patë edhe në video të njëjtën gjë. Atëherë, un kam përzgjedhur këtu disa figura të një peme, është e njëjta pemë, në momente dhe në kohë të ndryshme. Mund ta mendoni, ashtu si ju e mendoni, të realizoni, të vendosni për secilin rast orën që mendoni ju se do të ishte në këtë moment. Rikthehemi në libër dhe të shohim të gjejmë një përgjigje për atë pyetjen, të cilën ne e diskutuam dhe më lart, nëse lëviz dielli apo jo. Ktu kemi një pamje tjetër në librin tuaj, ku është toka. Ky është boshti i tokës dhe dy zonat ku është natë dhe ditë. Shohim me vëmendje dielli, andej nga është e drejtuar faqa e tokës, është ditë. Shkencëtarët kanë zbuluar se këto ndryshime shkaktohen nga lëvizja e tokës dhe jo e diellit. Pra, është toka që rrotullohet rreth boshtit të saj. Rrotullimi i tokës rreth boshtit të saj krijon përshtypjen e gabuar sikur dielli lëviz në qiell. Në fakt, lëviz toka. Për këtë, ju mund të ndiqni një video e cila ju tregon pikërisht lëvizjen e tokës në qiell. Kemi diellin, i cili është i palëvizshëm, dhe ja ç'ndodh. Kjo lëvizje e tokës sjell ato ndryshimet dhe të hijes, apo në mësimin e ardhshëm ju do të kuptoni se si na formohet edhe dita dhe nata, pikërisht nga lëvizja e tokës. Tani ju përshëndes, ju uroj punë të mbarë, do ta keni më të lehtë, besoj të punoni në librat tuaj. Mirupafshim.